të ministru këtë cikël kontaktesh dhe pas këtyre sesioneve, pas kategorive eksperiencës profesionit, në çdo fush do organizohen takimet me ministrat për katës si pas fushave për të pasur një diskutim pak më të detajuar me së cilin në mënyrë që pastaj të shikojmë se si mund të përfshiheni, kush mund të përfshihet ku. Përshëndetje, quhem Mastunta Tormani. Un kam përfunduar studimet në Universitetin e Tiranës, masterin e shkencave në komunikimin për ndryshim social dhe cilësisë me mesatarin 10.00 të medaljes së artë. Ndërkohë që në përfundim të studimeve të mia kam shërbyer si asistente pedagoge pranë të njëjtit fakultetit të shkencave sociale në Universitetin e Tiranës. Do isha interesuar që të jepja kontributin tim. Unë quhem Ardian Kosieri. Jam nga Kosova, jetoj këtu në Zicë. Këtu kam përfunduar studimet e mia të doktoraturës. Jam ligjërues i lëndëve të ndërmarrësisë dhe menaxhimit në një institucion akademik në Zyri. Tema ime në këtë takim do të ishte krijimi një ekosistemi dual biznesor ose të pavarshëm biznesor për ndërmarrësit emigrantë shqiptar. Më quhen Ardi Sejtllari, 34 vjeç, nga Pogradeçi. 10 vitet e fundit kam jetuar në Mbretërinë e Bashkuar, ku kam studiuar dhe jam diplomuar në Finance Kontabilitet, London School of Business, diplomë studime dhe kërkimeve të avancuara nga Cambridge University dhe master në të drejtën kombëtare nga Coventry University. Mendoj se është kohë e durë për të prezantuar dhe instaluar sistemin digital ku punojnë si të login dhe logout në momentin ku fillon puna. Unë quhem Bjorn Kamperi, jam një qytetar shqiptar-amerikan dhe jetoj midis New Yorkut dhe Tiranës. Studimet bachelor i kam kryer për shkenca politike dhe administratë publike pjesërisht në Shqipëri dhe pjesërisht në Texas të SBA-ve. Më pas studimet master i kam përfunduar për diplomaci dhe marrëdhënie ndërkombëtare në New Jersey të SBA-ve me rezultate të shkëlqyera. Përgjatë kësaj periudhe kam qenë i angazhuar si asistent lektor në departamentin e diplomacisë dhe si kërkues shkencor. Gjithashtu kam punuar si koordinator pra një qendrës prestigjioze të studimeve të OKB-s në New York. Dejon të shpreh gatishmërinë time për të kontribuar në ato sfera të ekspertizës time. Me shumë dëshirë si amerikan e mbi të gjitha si shqiptar, lejoni të shpreh dëshirën time për t'u kthyer me bindjen se Shqipëria bëhet dhe bëhet jo thjesht si eufemizëm, ajo bëhet në praktik, po duhet bërë nga ne. Dhe andaj jam mëse gati për Shqipërinë. Devisa Lili, jetoj prej 12 vitesh gati në Angli, jam diplomuar në vitin 2017, Bachelor of Science in International Business Management First Class Honors Degree. Dhe pas taj drejtojmë një kompani në timit bashkë me bashkëshortin. Tani jam duke kryer postgraduate diploma in interior design për me shtu serviset në kompanisë tonë. Tu kisha dësht të bëj tep kontributin tem, nështë në hapjen e qenave sociale ose kryimin e një organizate apo stafat për njerëzit e moshës tret, ku ata mundën për me kalu dhe të njihen të dobishëm. Kontributin kisha pas qef me adhan për i këto, pasi për momentin nuk e shavetin duhet jetu në Shqipni. Më quhem Erisa Pullumbi, jam lindur në Korç, rritur në Durrës dhe tani prej 15 vitesh jetoj në Itali në Modena, ku kam përfunduar studimet për drejtësi në ciklin 5 vjeçtar, pas të cili të specializova në një shkollë 2 vjeçtare në profesionet ligjore, për prokuror dhe magistratur. Prej 5 vitesh punoj në një kompani si juriste brëndshme në veçanti për mbrojtjen e të dhënave personale. Dhe doja të jepja kontributin tim në fushën e drejtësisë, nga këtu për momentin që s'është e mundur. Në moshën 16 vjeç mora një bursë për United World College në Bosnjë dhe Hercegovinë, dhe më pas bursës në Bosnjë mora një bursë tjetër për të ardhur në Amerikë, Universitetin e Oklahomës, ku dhe jam aktualisht duke filluar masterin për arkitekturë, ndërsa bachelorin e bëra për interior design. Kam qenë shumë e interesuar për të përmirësuar nivelin e arsimit në Shqipëri, veçanërisht për njerëzit që nuk kanë mundësi të arsimohen. Dhe unë jam e gatshme të kthehem në Shqipëri, në fakt, e kam vuajtur shumë që nuk jam në Shqipëri, por jam e gatshme të kthehem në Shqipëri me një plan të tjerë. Jam Ajla, kam 15 vjet që jetoj në Angli. Kam mbaruar shkollën e mesme, shkollën e lartë dhe masterin në Angli. Kam 10 vjet që punoj në sistemin e edukimit
Kam 3 vjet që kam hapur 3 kompani të mia që merren me trajnimin e mësuesve dhe të stafit të universiteteve në përvëndet të ndryshme të botës. Dua të jap kontributin tim nga këtu, nga Anglia, në sistemin e edukimit në Shqipëri. Përshëndetje, unë jam Ana Apti, jam 26 vjeç, aktualisht jetoj në Bruxelles, jam kthyer në Shqipëri për pushimet e verës. Unë marr frym shqip dhe çdo sekond mendoj në funksion Shqipërisë. Kam studiuar inxhinieri ndërtimi, por për shkak të angazhimeve të vazhdueshme për 10 vitesh në fushën e marrëdhënieve me jashtë, jam në përfundim studimeve për master ekzekutiv, qeverisje dhe politika zhvillimi në shkollën diplomatike të Bruxelles. Më parë kam patur fatin të punoj dhe krah grupi social-demokrat në Parlamentin Evropian, në Komisionin për marrëdhëniet me jashtë dhe politikat e zhvillimit të qëndrueshëm. Unë jam Erna Ceka, kam mbaruar studimet për Business dhe Finance në Universitetin e Oxfordit, këtu në UK. Kam mbaruar gjithashtu dhe një master për shkenca kompjuterike dhe inteligencë artificiale me aplikime në Finance në Londër, në University College London. Ndërkohë që kam punuar në Londër prej 2 vitesh si konsulente financiare në bashkëpunim me qeverinë britanike, po ashtu dhe London Stock Exchange, për të parë mundësinë e zhvillimit të tregjeve primare dhe sekundare të kapitalit këtu në Londër. Unë jam e gatshme që t'jap kontributin tim këtu nga Londra, sepse mendoj që networku im mund të kapitalizohet më mirë këtu ku jam. Jam Alfred Karaj, kam 20 vite që jetoj në Francë, ku kam studiuar për drejtësi, kam bërë një master dysh si jurist dhe kuadro evropian, si dhe kam bërë një master të profesional për bashkëpunim rajonal dhe ndërkufitar. Aktualisht unë punoj si nëndrejtor në një kompani e cila merret me strehimin e personave që janë në procedurë azili dhe do të dëshiroja që të kthehesha në Shqipëri, qoftë për një vit ose për 2 vite ose edhe për më shumë vite. Quhem Patrik Hasani, jam investor tek një multi-billion hedge fund venture fund në Londër. Përpara kësaj kam qenë tek një startup, ku kam qenë Chief of Staff and Head of Strategy. Përpara kësaj tek Mastercardi, ku kam kriju dhe zhvillu biznes në artificial intelligence për lindjen e mesme dhe Afrikën, edhe kam marru tek Warwick me financë. Quhem Magon Lonçani, kam lindur në Pej dhe ka 22 vite që jetoj në Belgjikë, tani jam 29 vjeçar. Kam përfunduar studimet në kontabilitet dhe kam specializuar në tatime në Bruxelles. Kam punuar në disa zyre kontabiliteti përfshi KPMG. Tani ka 5 vite që jam i vetë punësuar dhe punoj si kontabilist dhe ekspert tatimor. Jam i certifikuar nga viti 2017. Kam treguar interesimin tim në dy fusha në përmirësimin e sistemit tatimor shqiptar. Quhem Semira Gjapi dhe kam kryer studimet bachelor si specialiste e gjuhës greke në departamentin e gjuhëve slavo-ballkanike pranë Fakultetit të Gjuhëve të Huaja të Universitetit Tiranës dhe jam diplomuar në vitin 2006. Në vitin e 2009, Ministria e Arsimit të Greqisë nëpërmjet ambasadës greke në Tiranë më akordoi një bursë për kryerjen e studimeve master shkencor në letërsitë krahasuar pranë Fakultetit Filologjisë të Universitetit të Aristotelit Selamikut, të cilën e përfundova me rezultatin shkëlqyeshëm. Projektin tuaj e shikoj si një mundësi për të dhënë kontribut për sa i përket fushës kërkimore shkencore në gamën e gjerë të letrave greke dhe shqipe, kryesisht në aspektin kulumtues pranë institucioneve kërkimore shkencore. Quhem Gjergji Hasa, jetoj në Kanada prej pothuajse 20 vitesh. Fakulteti i parë ka qenë shkenca politike në Universitetin Concordia në Montreal. Universiteti i dytë ka qenë në drejtësi pranë Universitetit McGill. Si eksperiencë pune po përmend vetëm dy, gjykata penale ndërkombëtare, ku kam qenë student dhe jam gjithashtu themelues i zyrës ligjore Hasa Attorneys po në Montreal, kryesisht drejtën penale kriminale, drejtën imigracionit administrative. Kthimi në Shqipëri apo kontribut në distancë do jetë në varësi të projekteve në të cilat do marr pjesë. Unë quhem Valdrin Sheu, jam kosovar nga Gjakova. Ka 2 vite që jetoj në Norvegji. Sapo kam mbaruar masterin e tretë në Maritime Management ose në industrinë e transportit global në anije. Në 2 javë tashmë unë do jem në Shqipëri dhe me knaqësi nga afër do kisha prezantuar një projekt i cili është gatshëm për implementim dhe ka të bëjë me digitalizimin e sistemit përmbarimor.
Unë jam Jurgen Zerka. Vërtet kam ikur nga Shqipëria shumë i 3 vjeç dhe kam jetuar dhe studiuar shumicën e jetës time në Belgjik, ku edhe jam diplomuar nga HEC Business School me një master 2 vjeçar në financë. Unë kam tani 5 vjet që punoj në Luksemburg në një nga fondeve të investimeve më të mëdha në botë, e quajtur Blackstone, një fond amerikan. Unë punoj në departamentin strategji, zhvillim dhe transformim biznesi me fokus në investimet që kemi në Evropë në pasuri të patundshme. Unë jam i gatshëm të kontribuoj prej këtuit në çdo projekt në mënyrë sistemike që është i fokusuar në real estate. E quam Dirceo, aktualisht po përmbyll studimet e masterit në London School of Economics, në Mbretërinë e Bashkuar, por politikat ekonomike të Bashkimit Evropian. Tema e diplomës gjithashtu lidhet me pjesën e integrimit të Shqipërisë dhe efektin e aktorëve të jashtëm dhe të brendshëm të ndikimin në reforma. Në fakt, për ndjekjen e këtij programi jam mbështetur si nxënës ekselent nga Fondi Ekselencë të Ministrisë Arsimit. Zotëroj një eksperiencë 3 vjeçare në marrëdhënie të jashtme në institucione diplomatike dhe organizata ndërkombëtare, të cilat mund t'i elaboroj më tepër me Ministrin përkatës dhe nisur nga eksperienca profesionale, po dhe nga njohuritë akademike tashmë, dëshiroj të kontribuoj në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Quhem Adriano Valjani, jam nga Durrësi, për momentin jetoj në midis Chicago dhe San Francisco. Përfundova shkollën në 2018 në Bachelor of Science Economics dhe Computer Science në Belmont University në Nashville, Tennessee. Në vitin 2015 fillova startupin tim duke sjell student atlet nga Shqipëria me bursat plota për në Amerikë, dhe nga 2015 deri tani kemi sjell gati 120 shqiptar me bursat plota. Unë jam Enisa Musaj, vim nga Tetova, nga Maqedonia e Veriut. Kam studiuar për marrëdhënie ndërkombëtare në Universitetin e New Yorkut dhe më pas kam vazhduar për master në Belgjik për zhvillim dhe integrim evropian. Shqipëria ende nuk është antare dhe është një ndër pika që unë të kisha dashur shumë të fokusohesha, të jap kontributin tim që ta antarsoj më mëdheun tonë. Kam lindur dhe rritur në qytetin e Shkodrës, jetoj në Gjermani bashkë me familjen time, nga ku dhe po komunikoj. Kam studiuar drejtësi, bachelor and master shkencor, tek Universiteti Luigi Burakuqi në Shkodër, gjithashtu dhe kam kryer avokatin tek Doma Avokatis në Tiranë. Kam vazhduar degën e historisë, fakultet të dytë, mësuesi, bachelor, por synimi im kryesor ka qenë drejtësia dhe ashtu mbetet. Dëshiroj të shpreh gatishmërinë time për të kontribuar në fushën e drejtësisë në Shqipëri, dhe pse jo të jem pjesë e administratës shtetërore, të jem në nisje me mirë fill me mbështetjen tuaj në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Jam shumë e vendosur dhe ndjej veten të denjë për të shërbyer Shqipërisë dhe sidomos Shkodrës. Unë jam Olta Muçaj, kam lindur në Vlorë dhe më pas jam rritur dhe arsimuar në Itali, në Belgjikë dhe në Rusi. Kam mbaruar studimet për përkthim, interpretim, konference. Megjithatë, gjuhët i kam vënë në shërbim për të punuar në fusha të ndryshme dhe një prej këtyre fushave ishte edhe turizmi. Unë jam Kristalina, fillimisht karrierën time kam nisur si juriste në sektorin bankar. Më pas jam përzgjedhur për një program zhvillimi menaxherial me grupin Intesa dhe në vitet e fundit kam punuar për bankën e tyre të investimeve në Londër, Milano dhe Dubai. Momentalisht merrem puna ime fokusohet te strukturimi dhe financimi projekteve të infrastrukturës për vendet afrikane dhe lindjes mesme. Është pikërisht ky sektori ku unë do doja të jap kontributin tim në Shqipëri. Realisht më vjen shumë mirë që na jepet kjo mundësi. Neve nga rajon që të kemi në fakt një numër shumë të madh se sa çfarë unë prisja. Njerëzish si ju që kanë një interes genuin për të kontribuar edhe që kanë edhe po themi kurajon që ta bëjnë të gjë në sensin që nuk ja lënë si tush asaj fjallës jamëllës se aty s'tap dhe njeri, aty s'kupton njeri, aty s'përfil njeri. Pavarësisht se kjo mund të jetë vërtet edhe në rastet e caktuara, sepse për fat të keq ndodhin edhe këto. Dhe përveç kësaj, faleminderit edhe për besimin, sepse unë e konsideroj sidoqoftë një shprehje besimi këtu.
që juve jeni gatshëm të si tush përfshiheni së bashku me ne që jemi këtu. Juroj çdo të mirë. Mos harroni të bëni edhe pak qef, se nuk është vetëm puna dhe shkolla vjetra. Edhe të keni mirë me shëndet, edhe me humor, edhe familjen, edhe ato që ju do zemër. Shumë faleminderit juve.